Mbush një vjeçë. Si ndiheni kur në vend që të ishit në shtëpi dhe ta festonin së bashku, ndodheni këtu në karantinë? Një vjetorin e vajzës time e kisha menduar ndryshe, me familjen në shtëpi, por ndodhi kështu, po edhe kështu ishte një surprizë shumë e bukur që më bën sot.